Se këta të tjera tonë janë kara këta të tjerët. A kuptove, përfshi edhe banditin me ta. Këta s'japin gja për TikTokun, unë jap. Po e mylli bando. Po ti, më gjom, që e keni kthy në lypje, e keni kthy pse? Aroni që është në burg, po nuk i vajtën lek nga TikToku, ku do haj ai? Ja do me thonë, o vlla, Aroni ka dhënë për TikTokun. Le tash si unë, s'kom gjo Shakir ti me Aronin, unë ka flas si TikToker, jo si personal. Aroni ka Ti, ti, po nuk që TikToku, qa han? Do, qa han? Ka rëndësi, o vlla, unë e kom zgjedh me hi në TikTok, është punë, Po sikur mirë, ti prit. kam punim. Kur je prezantu, kur je prezantu në TikTok, a je prezantu si Arush Mali që haje kërmia, haje... Kom dhënë publiku si të. Një sekond, po le të flasim prit si, si njerëz, një sekond. A do të folësh si, si që është për të fol me dialog, apo të flasim si budallinj me... sh- A, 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 a. Po ja, me dialog, po lyps. Gjomu, prit bëjmë dialog tani, gjomu. Ta tha bukur banditi që keni hy për lypje, keni hy për lypje vlla. Se s'keni punë tjetër ti, ti vlla kur ke hyrë në TikTok që e maj men unë ke pas dënime, ke hongër kërmilla, akrepa, qa s'ke bo, je fut në mut derri. E ke parasysh dhe e ke pas si ti punë ti këtë. Ja, shaj që fut më mu derri rënë si t'ja shift ton kina pildin e shams. Po një sekond. Nuk ka lidhje, okej. Nuk, në qoftë se s'ke bë atë ke bë gjë tjetër, po. Në kuptimin, ngjo pak, në kupt Ngjo këtu. E keni bo si lypje vlla se një gifter që ke- ju vjen këtu, filloni prishni miqësinë me këdo që keni në TikTok, e kupton? Një gifter me të ardhë ty, o Arush për shembull, ti harron shokët e tu që ke pas e zim që rrije. Dhe pranej banditi ta tha që ju jeni bo si si lypsa vlla se unë kur hym TikTok mos ma kari, unë hy me pi jointin, me tregu këto që më vinë nga Amerika që si ka dot njeri, me tregu orën, me tregu syzet Fendi, kapelen, a kupton me i çik kështu, kush mi gju, kush mi gjun këto gifte, faleminderit. Zoti ja shpërblefte dhe ja çoj mrapsh. Ku jeton ti, o rrumpall, o rrumpall, o rrumpall, mos më ngatro mu me veten ti. Mos më ngatro mu me veten ti, o shok se si e kale me fol për publikun. Unë jam tjetër kushi, ti je tjetër kushi. Ti je një punëtor ndërtimi që jeton në Suedi, edhe me betonierën tane, me betonierën tane shkon e nxjerr lekun. Unë nuk jam punëtor ndërtimi, unë shumë vip, unë jam njeri i famshëm. Qaj që më thot lyps ma rroft majën e karit, kush do të jenë ai? Qaj që më thot lyps mi rro, ma rroft karin, ma thith karin me gjithë bole. A kuptove, unë jam tiktoker, unë jam i famshëm. Unë kom dhënë për TikTokun edhe unë jam legjenda edhe nuk jam lyps fare. A kuptove, mos ma rruni ma karin të më thonë lyps. Lyps janë që ta kara, si kanë dalë e kanë shajt familjet e miletit, kanë dalë e kanë shajt pa pas kur far talenti, pa ba asnjë lloj video të bukur, pa ba asnjë lloj punimi të bukur, pa tregu asnjë lloj natyre në botë, unë jam shaj si kom dhënë për TikTokun. Edhe i kom merituar që atë pare, i kom meritu edhe i meritoj çdo qindarkë që të mapin që tu në TikTok. Edhe mos ma thini ma karin duke më thënë lyps, se jam i vetmi në TikTok që nuk jam lyps, se kom dhënë, kom zgjedh me lanë gjithçka për TikTokun. Unë bëj video për ditë, bëj gjithçka për ditë, a kuptove, nuk jam lyps unë, ma rrof shikarin ju që më thoni lyps, ma hang shikarin, hec. A i ke 100 euro në xhep? S'ka rëndësi o vlla, unë kom zgjedh TikTokun, është puna jeme. Do ta A i kem ke 100 euro në xhep, o vlla me tu pas. Qa leshin do ti, unë kom zgjedh TikTokun. Unë kom zgjedh TikTokun. A, dikush do më mbaj, dikush do më A, mbaj. je i famshëm, okej, ti lu me kartë. Ti ke kartë banke. Po, ti nxjerr kartën e bankës, bo si bos me giftet e punëtorëve, që ikin punojnë si shkërdhat ndërtim, me ata prit se ti quajte punëtor ndërtimi, punëtorët e ndërtimit, vinë e ti gjujnë 50 euro, vinë e ti gjujnë 100 euro, po ata janë punëtor ndërtimi. Janë punëtor ndërtimi. I gjujnë njerëzit Po pse dikush. pse i ul ti? Pse i ul pra i thu jeni punëtor ndërtimi? Për ç'a i ul? Për ç'a i ul? Kush do ka ardhur nga poshtë? Lyps je ti nëse del këtu. Kush do ka ardhur nga zeroja? Di gjithkush i vjen nga zeroja. Ti s'ke Arben ta shif shamotrën në bir të pillit Arben. O Po pse Arben, rritur shkajt o Arush? Arben, ta shif shamotrën e nënën e babën e ton fare fisin o O Arben. Arush se kena familjar o Arush. O Arush. Pa një mërë se s'më plasi kari mu shakjeti aty, po du me isha që ta kara si më shajnë. Unë jam vip, unë nuk jam lyps. Unë jam tiktoker, famoz, Pa jam... e, Po më zgjidh Gjo më mos mos më disrespe, mos më disrespekto se në Zvicër jam e di si e di si të vi në Itali unë o Arush? E di unë ku je në Itali? Dhe ma thith karin mi gjithë bole këtu ku jam. Po për 3 orë më ke Milano, o budalla. Dhe ma thith karin mi gjithë bole këtu Po ku ta jam. tregoj unë ata thith apo jo? Kur të vi aty, Po, hajde. ata shiko, nuk jam ka, unë nuk jam karabinier aty, unë kur vi, unë ta thy derën si kardere dhe vi ta thy kokën, se s'po të bëj gjë. S'po të ofendoj. Ma e gojnë me mu. Kam punë me ty, mër vlla. Unë s- Po nuk pra, po mo, mo mi shaj mu se unë po them kam familjar, mos shaj. po ka sha, mër vlla. Unë nuk e pranoj ma me më thanë kush lyp se nuk jam. A kuptove? Ore nuk ka lidhje, më ju e keni kthy si tip lypje lok këte. Unë jam tiktoker, nëse unë kam dhënë diçka për A ba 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 ba, mirë bane që na hapesh atë fjalën lyp sa. Okej, një sekond, çka ke dhënë për TikTokun vlla? Gjithçka kam dhënë. Çka ke dhënë, ma thuj mu? Çka ke dhënë pra? Çka ke dhënë ti? Çka ka dhënë Aroni? Çka ka dhënë gjithë për TikTokun? Kur Kina, kur Kina tregon si me shku me punu, si me shku me lexu librat, si me bo ushqime, e gjithë ju jeni futu me lyp, gjithë jeni fut me bo vrasje, me bo me bo pagesa, me gjyt tjetrin me pagesa, gjithë jeni fut me bo intriga, me shajt, me e nga tona zezat. Mirë pra më thuj çka i ke dhënë ti TikTokut, ha pra më thuj. Çka i ke dhënë? Gjithçka, natyrën, ushqimin, Ha. e, videot, Duke hongër, jo jo, i ke dhënë ti TikTokut duke hongër kërmilla? Ka kërmillash, ka çka do të thonë, pse edhe ajo Kur dhon hajnë kërmilla ti qofin fëmijët o vlla, ikin fëmijët hajnë kërmill, ndoshta e gjen gjë fëmin. ka kërmill o kar me zile, sa është faqe, quhet shfaqje, edhe ajo është aktrim o kar, është aktrim o kar, punicione se ti din. Karit, jo mu, karit ka bë kokën, mos e përdor si fjalë karin. Ah, Çka thua ti, ku i thua ti marr, se ti jeni një rand, ta unë jam njeri me shkollë, me hangër kërmilla, me hangër Jo mu, karit ka bë kokën. Ça shkolle ke bo ti në pyll? Ah, show, show, quhet Ça show. shkolle ke bo në pyll ti më vlla? Ka marrë çfarë shkolle ti çfarë di ti? Çfarë di ti marr se ti je një një rand pa shkollë, o Ti show. ça po më thënë gjithë, Arush Legeni s'ka dhënë asnjë gjë, ky vetëm lyp. Ata me ti treguan kush na lypsh në TikTok. A do me ti treguan? Po e lirë, respekt. A do me ti treguan lypshat me emër? Pa, po, një sekond, ti do të bëj pyetje, ty kur nuk gjun gifte dikush që ti ka gjujt disa herë gifte, kur nuk gjun moti e shan, pse e shan ti atë? Po jo, për zotin, nuk i shaj. S'kam shaj. Pse i shan? Unë e kam vonë e këtë gjë. Jo, jo, ka periudha që nuk gjyjnë, njerëzit ka Beto, beton zot që ti nuk e ke shajt një gifterin ta të zim që masi ka gjujt nuk ka gjujt më dhe ti nuk e ke shajt atë. Jo, bro, e kam No, no, e kam jam bë pak me nerva, po jo shajt, për zotin jo. Ja, ja, no, no. E No, ke shajt, o Arush. jo, bro, bu. A e shef sa më respektojnë njerëzit mu? Le të respektojnë o Kot! Po, o vlla. Bëjnë like, bëjnë dhe like njerëzit, traf dhe me like-un. Ata më thonë kush ma lyp shit në TikTok. Po për Joker, Nuk po jam. Joker, futen ja dy trena më qafë që Joker, mbyllja gojën. Futen ja dy super trena këtu. A di kush o lyp? Ta që Vetëm vetëm me like o çuna. tani- Jo, për zotin, ky nuk Vetëm me like. është- është barbën, me mua- Ngjomu, Me mua ka Ngjomu. Me mua ka flet mirë e rujt zoti respekt. S'm ka sha hala kur të më shajnë, unë dal nga live, ky shkon punë vetë, është mirë pashin. Jo. Gjomu, tani banditi nuk ta tha në mënyrë të keqe, por pse nuk pse nuk e pranon Marush që kjo është ky është kë- këtë e ke si ti punë ti. Unë për shembull, unë çohem 8 orë në ditë, jam shoferi dikujt tu në Zvicër. Kupton? 8 orë në ditë jam shoferi dikujt. Çka do të thonë? Je çfarë se je rrumpall. Punoj 8 orë në ditë, pra i nxjerr vetë lekët e mia, ndërsa kur hyn TikTok hy për qef vlla. Shofer është bira me poshtë me kavallit. Është puna me dhime, me degenerume, puna mos e pushme. Ore, Kush? ç'është? Çka do të thonë ka shofer, jetë rrok trapit. Shofera Shofer, shofer mund të jesh shoferi i parlamentit, i ministrit, i një miliarderi, i një pronari, i një firme. E pas më kallzoni mu, unë jam unë jam VIP, unë jam VIP, jam person i famshëm. Ti je VIP. Jam person i famshëm, mos më rroni trapin mua me më, më thanë lyps as të lyps. Ju s'kini bole mu basi unë kur mjas, do kini dërnoni 500 vjetë s'do bëj. Unë jam njeri rekordmen që kom thy rekordet. Duke ndaj në për aki, në për rrugë, qoftë besoj se unë jam tiktoker me famë botërore. A e ke këti ti o Arush? Falën lyps se s'kam hiu me shak to. A e ke këte ti o Arush? Unë jam i vetmi. A e ke këte? Futi. Ha. Ti as ke trapi mu për atë, unë para marr dikani se marr. Oh, oh, Me të të manin, Pse kjo ky është është ai me ata të Hollywoodit? Po, mare, ky ky ka dalë në foto me Jay-Z, Beyoncé, me të më kjo Arusha, është shumë i famshëm. Mësu në Aha. Në të në zë ka vlera. Po pra se disha këtë gjë, jo. Jay-Z me Ua. Televizionet, televizionet, televizionet. Se disha këtë gjë Arush, e shef një gjë e re. Se dija unë që ti ke foto dhe me Hollywoodian. Ta bun pra, ma e men prej meje. Leisha që thonë të mëra, si e bojnë mutin mirë se, se shin ikun të puna me bëth pan mut, mos më ka zit mu me ata. Unë jam showman, njeri i njohur i famshëm, ka gjëna që bëth pa bë. Gjona që i kom bojnë, as pas më rroni me nërme thonë fare. O, o mirë Arush, me që je një sekond, me që je person pylli, ça lëkure është kjo këtu Arush? Ça lëkure është kjo? Kur pilli. Kjo ça lëkure pra gjeje? Si pra? Gjeje pra. E klikur pidhi. A gje dot? A që kom lanë shumë ju total me mu ju bëth, ajo i marracak. Me më thanë A moj gje dot? As jam lypsh, unë as kom qenë lypsh kurrë. Po unë unë jam njeri që punoj. Unë jam punëtor, unë punoj për TikTokun. Jo, jo, nuk është ropir. Po thonë për TikTokun, është sikur njeri që i bën emisionin në televizor. Qa jam unë, mos marruni karin. Baj video O unë. VIP jon ti, rrezikshmi jon ti. Rrumpalla, shihni videot mia. 500 kem shka video mrena 12 orëve mua. 500 kem shka video mrena 2. E mos më rruni karin, dhe më thanë lypsh më. Unë jam TikToker. Jam VIP edhe do jem deri si vdes, deri si të hin varr, edhe kur të hin Sa varr. VIP je ti mër të keqen? O mirë, i sekond. Ë, ça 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 arti ke ti? Ça arti ke? Hapin se i kom fejet vetu du i lanë njerëzit brutal me mua, dhe më thanë ti e lem, si e dhe. Yk degenerat. Për ça je prish me Sami Tolajn? Nuk jam pri prish me Samin i kam kërku falje. o vlla. As çdo pikë edhe çdo qindarë që kam marrë sot në TikTok e kam meritu. Edhe do Po meritu. Sami Dubai pse s'gju më? Sami Dubai nuk gjuhë vlla se kam fol disa gjana për ta, nuk e kam sha, e ka marrë inat e ka drejt. Po pse ke fol për ta? Po se më hangër kari me marrë famë, vlla se na kanë fut njerëzit tu na bën konkurrencë për audiencë, ai tjetri tu sha me 5000 veta, unë si rrot kari me 200 veta fillova edhe unë t'ja fut ndonjë shka me Samit me marr me marr famë, o Sam, kërkoj falje vlla, po të kom shok, ti e din. Unë ta kom bërë për famë me rrit audiencën, po s'e din, o vlla. Merja ngoj, merja ngoj tani, ulu gjuj, merja ngoj që të të hedhi TikTok univers. Jo, më vlla, s'jam anë ngoj, po i thon A ta vërtetën. fus një sekond, burrash, po ulen gjujnë kështu, ulen gjujnë kështu, do të vinë dy TikTok univers rjesh nga Sami. O, o, o peder mo shkollë. Unë i kërkoj falje se unë jam njeri sinqert, unë jam njeri me shkollë. Unë jam njeri, unë Ato, e- ato lek pra. Falja di si kërkohet. Falja kërkohet duke ulë gjunjë. O Arush, o Arush. Për zotin ti nuk vlen as sa ky këtu, sa ky Florini këtu, Sermi këtu. Zoti qit fare. A the? Shit zoti fare thash. Po pse e përmend Zotin këto gjona? A e shikon sa njeri keq ti dhe bukën që ta jep Zoti, ti e shkel. I ti je si puna lopës, je si puna lopës që e ha barin, ke nevojë për barin, po edhe e shkel me kom, me putrat e tuja. Kupton? Je shumë i pis. Pse ti të ma mene aty që je tiktoker, ti je rrum, e, ti je Unë s'jam tiktoker, unë jam talkarist, unë talkarin me tiktokerat. Unë jam talkarist, o vlla, mos më ngatro me tiktoker. Unë talkarin me tiktokerat. Jam talkarist. Ka ndryshim, ka ndryshim. Ja çfarë tiktokeri jam unë, rrot kari, se kjo vlen 1000 euro. Ti the rrot Ajo vlen më shumë se kjo, unë e vras vleten, po vleti ajo më shumë se kjo. karit, rrot karit. Mos Po ka vlet, ajo më shumë se kjo që ka ardhë nga Los Angelesi, unë po nuk u hodha nga balkoni, ti qi rob tani, po më vrapt zoti, po nuk u hodha live. tani. Ku ti? Qera, unë i bëj varë se si Tarzanit, shife. Shife çfarë varë se është kar, unë jam talent, shife. O rron pa. Qa talent je ti mër palkari, ti ke i nga trut më, ti duket vetja si kur je talent, po luk më luk ke bo, s'ke bo në i sen të madh, luk. Po vlla, luk ke bo, nuk e bo as i sen. Luk. Se bën me ta dhënë. Një luk e bëjmë gjithë mër burr. Një luk gjithë e bëjmë. Ta dhënë, me ta dhënë ton Suedin ti shit luk se bën një luk që Suedi s'un e bën. Ton Ti Suedin. unë i them jam Zvicër, ky thot Suedi. Prap ti me Suedin ti. Unë them unë të vi them të vi për 3 orë te shtëpia aty ku je ti thu mu. Ë? Mos i mos po Nuk është kaprolli më, por se t'ishte kaprolli kishim shku direkt atje ku është po. Arush Ali. Arushi. Ky është Arusha. Ky është eh, ai që ka bë foto me do të Hollywoodit. Po, Beyoncé. Po po me Jay-Z me këta. Si, si. Ati Ka dalë vija pyes prashta, sa ka kush më mora. Ja, ktheu mbrapa, ti mos i pash brek të ulën, ka dalë gjysa dos jashtë. Çfarë razili që më mora? Pa be, jo se. Harrova fare. Se ta tregoj ai gjë Arush, po s'po ta tregoj më mirë. Isha tu ta tregu. Shko ja fut një cigare hashash edhe harra me nu rrypin edhe shko me bizgjys bys jashtë me për pazar, vlla. Ku më parazite që më mor ti ti ti. Arusha lipsi e, i vjen inat. Ja kem lyp thonë, e mos mos ta bojnë kush provë me më thonë mu lyp, mos ta bojnë kush provë mu më thonë. Edhe ti, edhe shumica Semi ju ka ble, pes i thaj Semi Dubajt, ju kanë ble si qenë, tha. Të gjithëve ju kanë ble, tha, Semi Dubajt. Ndërsa mu, te unë e ka blok Semi, nuk ull do t'i gift, ja kom bo blok emrin. S'ka shans me m'ble mu, nuk ble mu si ju. Pa janë showman, o rrotkar, janë showman, është njeri inteligjent. Ai tall bëthën po me njerëzit në kuptimin e mirë vlla. Ama ka një mua aty ku ka pas nevojë, a kuptova? Mbrapa gjëra tjera i bën për audiencë edhe ai. Normal që dën audiencë, tall karin me njerëzit. Sikur e hapi inat GoFundin, e tha bi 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 bi, ju ju bëni mirë 200 vet, edhe në fund hapi lojën. A vlla, është njeri, e din ai se si bëhet audienca. Tall bëthën ai, po normal, kush, kush ka pas nevojë ka një mu. Ama është njeri inteligjent, nuk ja fut kush në TikTok, vetëm që u ka fut ai. Komunist. Vesh mos më shaj, se s'ka problem, bëjmë muhabet. Sa të gjallë. Po pse të djeg e vërteta? A a, a ke se dje, a pse të djeg e vërteta? Po ndjek o bandit o burr, po që ta si mjekin mu janë shtresa, shtresa normale o burr, shtresa si nuk kanë parë o burr. Ka o djalë. Pa s'ka mund shtresa, ti ndjekin milionerët. Pra ata kanë parë, janë punëtorë Ke të hu, i gjithë. ke hu pikë të bish, ke shit popullin për i gifter. O Tirana. Mos pse i kom hu popullit, pse i kom bë? Çfarë lidhje ka? Je ka fut Po ke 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 bën veprime, ke bën veprime jo jo shqiptare, ke bën veprime jo burrnore. Për lek. Mi thuj, o bandit, mi thuj ti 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 përmirësoj o bro. Okej, ke mru fen për lek, për gifte. Kur? A ke thonë jam bë musliman? Okej, po s'ke pse më mnem mua, se unë s'm ka të nemi, pse më nem? Po thu ke mru fen, po çfarë pse jam mru burr, po na Po bën. vlla, unë unë nuk e di, ty të kom një me vesh mi ka thua këta gifterët musliman më kanë dhënë lek, ju s'm keni dhënë gjë ju katolikët. Ku i ke ti gifterat katolikë që po më gjujnë mua? Ton musliman më çata. A ke thonë ti jam djali i Samit për për gifte? A i ke thonë jam djali jot? I ke thonë që të para publikut jam djali i Samit, ke thonë për Jo lek. më djali çift Samin mbyll. Po pse po më vënda, po djegeve vërteta. Si e plek. Edhe kur kur kur, kur, kur se kontrollon dot realitetin, sa bën shpërthem me u shë me do me të shajt. Unë s'kam Po sa këtë me të ylli shajt më, nuk komunist. shaj më kurrë. Te ylli komunist, për çfarë Ki. e mandi o Arush? Je ma ma zisi me të shajt tash për momentin. Komunist o vlla i flak, ta kuptove, sepse komunizmi ka pas ide më të mirë. Kurse demokracia kari që na ka ardhur tash, demek që janë demokrat, se janë pedera, shima, hajduta dhe nuk janë, asnjë nuk janë demokrat që ta shikojnë si demokrat. Do me do me thonë ti je komunist. Komunist. Je bë komunist. Në të manin. Do me pas drejtën e lirë të Ne njerëzve ne të fshirë shumë Arush, keq për ty pranove. Arush. Inshallah do zot do zoti të hap rrugën edhe ti pje met, rob shtëpie. Arush, a, a e kishim kush ai funit ta byllqim? Mos ngeli atri. Një herë je byllqim tani te live jo. Se e kishim kështu kush deli funit o byllqim. Krye byllqim dole, komunist si Enveri. Atë keqen. Jo, jo, po ti s'di çfarë ka komunizmi o burr, ju s'kuptoni çfarë komunizmi. Komunizmi si ide është ideja më e mirë o burr. Ti duhet me kërku ide. Sa ideja më e mirë, komunizmi është Rob dja çuna, rob inshallah ja bje zoti fëmin sa bab fëmin, sa 50 vjeç edhe ka herë kur mendoj thon me veti o bandit mos më mos, mos me polizue. Edhe nuk bëjmë nuk e inshallah ja Inshallah të vinë me të arush. Mos u shpenzo o bro. s'ke. Inshallah të vinë me të bishë, se më vjen keq për ty, se të kam edhe patriot temin. Bandit, ku vin me dikën dhet. Ora, ta them i zë Arush, kur nuk është vonë me ndryshu o, Arush. Pse ti më ndër shoku se ti te Sami të lëbu. Sami nuk ka prish gjë mu pse më bërë respekt. Pse? Po po respekt. Po bro, për, sh- po, po ti për shembull ke bën intriga, jo bro, ke bën intriga, më ke ul mua për Samin, shumë herë më ke ul mua si si jam patriot i joti, e kam Unë shtëpinë i si për qik te, jam ke vetëm ul like. mua. Ke thënë tre roni, Na më ke thënë çon tre, vetëm ky, më ke zemra, thënë të baj, like, më ke thënë të bë ky, gjithmonë më ke gacmuti mua. I kena bë me rrit live të rrot kari, ala si ti. E lule. Jo, jo, unë nuk bëj gjë me rrit live të bish. Unë nuk bëj gjë me rrit Bravo. live të bish. Live të pse? Jaronin e kish. E ma ba, Baronin dhe me të bën dje. Në mu, në mu, unë, unë asnjërin për ju shtu, sha jeni shtu lypsa TikToku nuk ju kom shok. Jaronin e kish. Shokët e mi nuk janë lypsa e si puna ju i dy fytyrsha. Unë nuk Për rri me dy zotin jeni lypsa dy lypsa, fytyrsha, Arush, Arush. mos beli atri, ta ka thonë bukur që jeni lypsa, Nuk kom jeni shok, lypsa. s'kom shok, s'kom shok të shitun në treg. Po janë janë lypsa tonë. Si jeni ju në account, me një euro i gjys. Ju me lypsa me lypsa. Se tonë kush hin TikTok, TikTok është bë, është punë me lyp. Jo, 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 Ja, prit, prit, ja, nuk është bën, TikToku me ime, Ku i ka në shpi blerë kishe, dy shok të respekto. E keni Po kthy ju në lypje TikTokun. E, e keni kthy ju në lypje, e keni kthy ju lypsat. Po sa i ka shpi TikToku giftet me ti gjujt ai E tjetri. keni kthy ju lypsat, e keni kthy ju lypsat në lypje TikTokun, se TikToku nuk ka për lypje bish. Je lyps është puna e tillë. TikToku. Jeni bo rumun, jeni bo si rumun të rrugëve. Okej, o vlla, vjen njëri, vjen njëri të respekto për për muhabetin që të bën vjet zhuri Jean, faleminderit për ti e dasit, po ju ju e keni bën gojore, ju keni kthy punë Bravo. seksi dashnie. Po pritë Tirana ndali erë treshi, për. Që të quhet prapa Arusha bythqir. Nuk ekziston. Kush hin TikTok nuk është lyps, është punë, TikTok është punë. Në ti gjujt ai tjetri do pikë, ka të gjuhë për qef, pra nuk je lyps. A e kuptove, a, a e, i ka shpik TikToku vet, giftet i ka shpik, mos na qani mamën nër me thanë majën e karit të na thanë lypsa. Hiq fare si na lypsa. Jena njerëz sikur tan mileti. Kena zgjedh me hin TikTok, kena zgjedh me bë video, kena zgjedh me dhënë diçka për publik.